50 infermierë kanë përfunduar trajnimin e certifikuar nga Ministria e Shëndetësisë, e cila jep të drejtën pjesëmarrësve që të përfitojnë nga pikë kreditet. Sipas drejtuesve të Fakultetit të Infermierisë në Shkodër, ky trajnim është tepër i rëndësishëm për kualifikimin e stafit të punës në qendrat shëndetësore në qarkun e Shkodrës dhe më gjerë. Ceremonia e dorëzimit të certifikatave për plotësimin e pikëve kredite të personelit infermieror, duke përfshirë infermier, mami dhe fizioterapista, të cilët kanë marrë pjesë në trajnimin 6 mujor që është realizuar në bashkëpunim me Universitetin e Shkodrës Luiz Gurakuqi dhe qendrën Madonina del Grappa dhe është bërë një plotësim me 36 pikë kredite në lidhje me problemet dhe risit në fushën e shëndetësisë. Ndërkohë që i pyetur në lidhje me interesimin, theksohet se ka pasur një interes tepër të lartë. Të them të drejtën, ne kemi pas kërkesa më shumë se sa vendet që na ka akordu qendra e trajnimit në vazhdim. Për momentin, kena trajnu 50 antarë të këtyre profesioneve. Stafet e qendrave shëndetësore, spitaleve dhe institucioneve të shëndetësisë në bazë dhe të udhëzimeve të Ministrisë së Linjës duhet të plotësojnë disa pikë kredite në mënyrë që angazhimi i tyre në këto institucione të jetë sa më i kualifikuar.